Natë e gjatë vere, gjumin ma mundon. Më shumë se 100 zile ka marrë në telefon. Ora e punës ka kaluar, shefja shkrun me ulërim. Thash të hap mesazhet, tu hedh një shikim. Një mesazh 2 metra nga një numër i ri: "Unë jam e motra", thot, "dhe për ty e di." Kur telefonin hapa, im vëlla flinte gjumë. Që mos rri në merak, tu përgjigja unë. Një thes me qimento në shpin ta kisha ngritur, ka sa nga kjo dileme nuk do isha sfilitur. Sa u letsova e më shkriu gjaku. Nuk është me tjetër, nuk ja ka merakun. Një thes me qimento në shpin ta kisha ngritur, ka sa nga kjo dileme nuk do isha sfilitur. Sa u letsova e më shkriu gjaku. Nuk është me tjetër, nuk ja ka merakun. Diku në për mesazhe dhe burri me qera më tha: "Kam qa dit që nuk te kam par." Çdo një orë hap derën, bas të shoh në shkall. Ulem dhe mendoj ç'faj ka që nuk ndeshem. Unë e dal në mëngjes e në darkë kthehem. Alarm fake, thash vetes, mblidhe mendjen qik. Po fjet në pun, nuk e ko për mik. Shefen marrë në telefon: "Sot e dua pushim." Ajo fillon e ulëret, më jep paralajmërim: "Po s'erdhe te puna, shko të zyrat e punësimit." Tha: "Je e pushuar, po nuk erdhe sot." I them edhe në ato mendjen s'ma kthen dot. Fjalët e saj plot gjinde dhe në vesh nuk zën. Sot do ftoj burin për kafe, fjalën i kam dhën. Se ç'do ndodh në kafe, nesër ua them, se ende nuk di për vete ç'të reja do kem. Një thes me qimento në shpin ta kisha ngritur, ka sa nga kjo dileme nuk do isha sfilitur. Sa u letsova e më shkriu gjaku. Nuk është me tjetër, nuk ja ka merakun. Një thes me qimento në shpin ta kisha ngritur, ka sa nga kjo dileme nuk do isha sfilitur. Sa u letsova e më shkriu gjaku. Nuk është me tjetër, nuk ja ka.